Ne jemi një vënd në zhvillim, në IT jemi në atë momentin e ngritjes, po kanë ca turbulenca, sepse po ndodhë një shqo, në bot, IT është duke pësuar një draft shumë të madh, një shift i themin e. Në momentin kur ajo që ngarkua shumë në pandemi, filloj të tani të shkëputet, sepse kompanit morën shumë njerës. Duke qenë se morën shumë njerës, gjatë se periude, fundi 2023-2024, u vënë re që po bëhen shkurtimet të mëdhanë në masë. Pa. Nuk e di e keni parë tani, lajmet kanë 10.000, 15.000 njerës që hiqen vetëm me një telefonat. Me një, në Amerikë të shkarkojnë nga puna me një zarf. Je dhe së shkaq, mbaroj. Pa respektuar as kontratat e punës. Nuk ka, Amerikanët janë mjeshtra në këto punë. Janë të parë që thonë nesër t'i sjema. T'i japi një qek për vlerësimin që sa mendojnë ata se bën largimi jot dhe kaq. Kjo automatikisht shkakton që në vendet ku merret puna me third party, si që jemi ne, pra ne marim punën nga Europa, Europa e merë nga Amerika. Pa. Duke qenë se kjo efekti zinxhir vonon pak, edhe Shqipëri efekti zinxhir fillon të ndihet në momentin kur ti je një ekonomi në rritje, mirë po puna që vjen nga jashtë nuk është më ajo aq e madhe sa ti mund ta përballosh duke patur kompani mbi 1.000 vetë. Ne tani jemi në fazën që kemi kompani të mëdha, konsoliduara, rreth 300, 400, 500 punëtor në IT. Po këto janë baza, janë shtylla. Nuk është se kemi një grup të mëdha kompanish, po themi mbi 20 kompani që kanë 1.000 vetë anpo. Dhe kjo do ishte një, do të diskutoja unë një si tip setup i madh për të patur 20-30.000 njerëz në IT. Ne ende nuk i kemi. Dëshira jonë për të ngritur tregun e konsoliduar të IT-s është që të shkojmë të paktën 1% të popullsisë. 1% të popullsisë. Të paktën të kemi 1% të popullsisë. Pyetja shumë e vënd. Diskutimi është i gjerë. Sa i takon pjesës programimit ka disa masa që janë marrë, pa i ti janë përgjësi, unë mendoj që rreth 2030-ës, 2035-ës, Shqipëria mund të ketë një kontingent stabil, sepse kjo mos harroj këngjë, ka shumë emigracion IT. Pa. Emigron shumë IT, IT të emigrojnë shumë. Dhe lëvizin, unë mendoj që rreth 2030-35-ës në të kemi rreth 20-25.000 vetë.